Gjithë kjo ngjarë do ndodh me të ditën e diel apo jo me datën? Sakt, me datën 7 të diellën këtë diel, në fjalë pas 3 ditëve, pas 2 ditëve. Do të kemi edhe anëtar, vullnetar të tjerë që vijnë edhe nga vende ndryshme të Shqipërisë apo do të jenë vetëm të Kosovës? Jo, do të jenë edhe pjesëmarrës apo vullnetar për atë të pasur edhe prej trojeve shqiptare. Shumë mirë. Ka pjesëtarë që do të vinë prej Tiranës edhe qyteteve të tjera, e veçanta e këtij aktiviteti, kësaj radhe, do të landerojnë naturalistët e Shkodrës, të cilët janë që gjithë të moshës së re, apo në moshën 18 vjeçare. Çfarë shuhen ata? Ata shuhen për aktivitetin në natyrë. Në me thonë, qoft pjesëmarrës në aktivitetet të ndryshma, po janë edhe kontribus të mlaj edhe në aspektin e natyrës dhe mjedisit si tilë. Shumë mirë, janë ta asaj moshe? Gjithë tri. Aurora Piloviqi është tuturja aty në Taquj, edhe ajo kujdeset për gjithë këto aktivitete. Kësaj radhe do të vinë 25.000 që do të jenë pjesë e këtij aktiviteti. Unë mendoj që kjo është edhe veçanta e saj. Tash duhet më thonë që e bukra e kësaj e këtij aktiviteti është që këto 25.000 prej Shqipërisë do të kenë mundësi për së afri me pa kompleksin Ademjashari. Kështu që po e mishon nga historia. Po pra, e mishon ato që thash, aktivitetet tona nuk janë vetëm kontributi në natyrë, por në mes rreshtave mundohemi që një popull që jetojnë në dy shtete, t'i bëjmë bashkë dhe t'a kuptojmë një tjetrin shumë më shumë.